Dhe po gas. Më dur sënë të rva direksio la ka qarë këta i rëfës dhe ma më shire unë të rvura hut. Nërse për jërë këtë i do, kërë në kohë i rejti të hem, në vëllë se hëtë e sënë së la më zot. I në që përgjë në qërë i a la vju në. Dhe kërë i rëva në në vëllëk, i në që përgjë në të të rilish hëtë po. Ullë dhe hëtë po, kërë i rëva në në vëllëk. Më dur sënë të rva direksio la ka qarë këta i rëfës dhe ma më shire unë të rvura hut. Nërse për jërë këtë i do, shëllë të më vëllë se hëtë e sënë së la më zot. Le podcast, en tout cas, moi je suis podcast.